duhur. Në një ka, ta shpunon me një numër të madhë të ftyrave publike, po kush ke personi i parë që ty ta besoj punën për me vesh? Personi i parë, me të regu drejtën, personi i parë që unë e kom zbulu, unë e kom punu me shumë personajën fillem, po më ka duft ko për me zbulu veten ku është stili jem. Se asë, në qatë ku asë nuk e kom ditë vetën që kam pëlqen mu, që është stili jem, që është du mu dok, një ditë të qërësha që du mu dok Barbie, një ditë të qërësha shumë klasike, një ditë shumë seksi, një ditë shumë ekstravagante, kështu që nuk disha cili o stili jem. Kështu që momentin kur kom bashkëpunu për herë të parë me Tajnën, ajo mu mi ka qelë komplet dyrtë dhe më ka thonë bën që ka dush, edhe momentin e parë që janë ataku, nuk e di këta e kom cek në për intervista tjera, jena taku me një lokal, më ka thonë që po më pëlqenë shumë veshët e tua, edhe kom thonë, okej, për koncertin e radhës, unë e kom ta realizu një veshje. Edhe e tha, po, asë më ki matë trupin, asë ku gjohë, thash, s'ka nevoj, se mendja jeme e disha në tru temin, ajo konë modelja perfekte që shumë e kom mujtë me kryu një veshje. Që gjë kërë jëmë shku mi adërzu veshjen, nuk kom pas asë mati, asë ku gjohë, edhe tha, je dizajneria e parë që nuk ma këndzi jetën me masa, me proba, me kërgjohet, me vesha, veshja dhe jo me ljumëtër. Edhe prej që ati momenti do me thonë, asë nuk realizojmë proba, asë nuk realizojmë masa, veç e dim që kur trashëm, kur ligëm, edhe kështu që gjithë mon veshja dhe tuja. Unë e mendoj që kliki është te e para, kështu që nëse ti e kini klik në fillen, nuk ndryshan të damë. Klik do të të ke me Tajnën, edhe vazhdojnë me Tajnën, më ndekë gjatë krejtë rukëtimit soj edhe rukëtimit të ndë artistik. Tajnë am kalonë me shfrenu imaginatën të e me derim pikt fundit, kështu që asë të një nuk më ka thonë ball, asë të një nuk më ka thonë stop, për me ditë qëfar personajë është ajo, duhet me njoftë personalisht. Kështu që përvec si artiste, ajo mund ka bo mirë shumë që kom pas njetë si shoqe, për këshila që mi ka jem, kështu që unë e mendoj, ajo në tardhme në du të më kohën diçka tjetër përveç këngëtare, du të me pas një pozit për me fol me njerë së shumë natyrë qëtësuse. Në aspektin psikologik, me ndonë? Në aspektin psikologik. Por, tash, e the që bashkëpunimi ju jo shumë i lehtë, dërisa nuk bëni as prova, as matje, as gjë tjetër. Por, në qka nuk përshtateni ju të dyja? Na kena bo eksperimente krejt lojeve, të veshjeve, të fustanave, gjithë shka këna bu eksperimente dhe këna gjithë defektet e njëna tjetërës, ku s'na pëlqen, ku qalë ajo në, ku qalë në ajo, kështu që që ato i këna eliminu me kohë, kështu që tash nuk këna mu probleme, kështu që... Po qësh e zidhin dy shoqe që edhe punojnë bashkë një konflikt caktum? Me thonë që nuk këna konflikte, ndërta është absurde, po për i me nuk këna konflikte se une e kom kuptu stilin e soja. Po dërësoj keni kuptu, më besoj ndo një herë e keni pas, diçka që ju të dyja ka që ndosh me e zhjitha? Se di. A dim se nuk është që kena pas diçka se një herë, se për diri sa nuk më ka refuzua se një herë veshja, nuk po diçka me tona. Po këpëton, e kena po për shembul se ti nuk mundesh me dit stilin edhe ti vetë që ka të përshtatet edhe ti ki qef me eksperimentu një sen. Ndërku e shë se që kësa nuk tu ka përshtatet edhe thush që ta mu nuk paralizojmë se e kena fut katë me qëta, edhe kështu që nuk e kena bu mu. Po më për gjithësi nuk është se kena pas ndo një herë ndo një konflikt ose diçka. Konflikt e ma ndoja është që është je kohë që duhet me arritë shumë shpejt, angazhime që i ka ajo, koncertet, numër të shumë, takë shu që konflikti ma i madhë është, o, pse pëndush moment fundit. Diçka tjetër nuk është që kena na konflikt në tërme zëvitim. Me gjithat në anën tjetër, kras punës që e ke bo me ftyrat e tjera publike, po du me ditë se qysh është me punu me